Ha, më çiftelia, ja. Shokun ma të mirë të jetës e kam qëto. Veç tash, kur kum knu unë me qëto, në odat burrave, atë kohë, kur qëta pilifunca që po dalin, po shesin tash trimni, s'kanë guxu as me folë. Pasha Zotin s'kanë guxu. Unë me qëto, nëpër oda shqiptare, kongë patriotike, edhe i ngojshin mirë që besa, edhe ka pas rregull, ka pas edhe qetësi, edhe na e kemi majt kulturën, edhe popullin e kemi majt gjallë kundër shkavt rapsod, që ju nuk ja dini vlerën aspak. Kush ka guxu në atë kohë me dalë me piskot Kosova Republikë të paktë janë kon. Unë po, me shokët e mi. Edhe e kemi pësua shumë herë. Me borxhe, me rrahje, po kurrë s'jemi nalë. Do me thonë, veç na shqiptarët nuk ja dim vlerat njerëzve që kanë bo shumë për atë vend. Tash o kollaj me fol, me dalë gjithë ditën Kosova Republikë fol çka dush, se tash shkijet ja u kena hjek, s'i keni aty. E atëherë që besa u dush mi shtërngu fort për mas, për me dalë me knu ti kundër shkaut. Që ky gjyks me çiteli edhe me grupin tem kom knu. Kom knu kurrë pa nalë. Pasha besën, shumica qëtyne që keni dhe kryetar komune, po dhe Ramiz, edhe shumë qëta, pasha Allahun, kur jam konë tu knu n'odë burra, nuk i kanë lënë mrena me hi, a besoni Zot s'i kanë lënë. Atëherë, tash janë bo të mdhaj, tash janë bo të meçëm, tash janë bo milionera, kanë bo pare, edhe thojnë bacinor, s'di gjo, e dalin edhe shajnë që besa. Nuk jam pishman që i kom shërby atdheut me çka kom pas mundësi. Po ju që shani e hini e që s'jau du partinë e juve, s'jau du liderat e juve, ajo është diçka tjetër, po ju jeni të paftyrë, ju jeni zdrala. Ju shumica s'jeni kon atëherë hiç, kur kum knu une. Po s'jeni kon as t'lem hiç. Ju s'e dini as çka është lufta. Ju s'e dini as çka është liria. Ju nuk e njihni veten shqiptar, baci. E me këtë çifteli edhe kongën e Adem Jasharit, kongën që është film, Shumica e shqiptarëve e kanë ni, unë s'kom perfitu prej asaj kange, e kom lancu në vitin e 2000, tjerët kanë perfitu prej asaj kange, e kanë stërshit albumin, edhe ajo kongë është film. Do me thonë, e kom lanë një kongë historike për Adem Jasharit, Rapsodët në Suedi e keni ndigju, që s'ka kongë më të bukur. I madhi Osman Sefa, që për mu ka qenë legjendë e folklorit, më ka kap për qafe dhe më tha, Nur, me qitë kangë edhe me përfundu ti karrierën, i ke qitë kapak folklorit edhe kangës shqiptare, me kangën e Adem Jasharit. Do me thonë, unë kom bo për heroj diçka, unë kom bo për çlirimtar, unë kom lo shumë për atdhe që brezat e ardhshëm kanë me ndëgju, po ju çka keni lënë? Ju keni lënë sharje, fyrje, përçarje edhe poshtërsi, edhe hajni. Nuk jam pishman që i kom ba ato gjana të mira, njerëzit kanë vdek krejt për atdhe, edhe unë kom mujt me vdek krejt edhe në atë kohën para lufte, gjatë okupimit, sepse raste e raste e raste nuk muj deri në mëngjes me i tregue, se për fat keq kishëm pas shumë shpiuna na, e s'e kena ditë ça kena knu nëpër oda, u qillu naj shpiun aty u shku edhe ju ka tregu në stacion, me inqizim, janë ardhë na kanë marrë shumë herë edhe na kanë çu, jo keni knu kongë nacionaliste, edhe kam plagë hala nëpër trup prej tyne. Shpiuna që besa me plisa të bardhë, plot. E ju more zdralanët e lëvizjes, sidomos, ju shani sa doni, ju nuk muni me ma ul autoritetin mu, sepse nuk ka ven që hin dikun 50 vite karrierë. që nuk e gjon zonin e Nuredin Drenicës, tu knu heroj, tu knu çlirimtar, tu i knu atdheut. Tash e keni flliq çdo gjo, keni flliq me kuvend, e keni flliq me muzikë, e keni flliq çdo gjo e keni bo, lakuriq e keni bo, folklorin e keni la mas dore, kulturën e keni flliq, domethonë me qësi senesh ju, po doni me shku përpara, ja, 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 s'ka shancë. Edhe këta politikanë që i keni, edhe këta shumica që janë, që unë i njoh, këta kur jam konë në not burra në atë kohë, këta ty besem ka mrena hiq. Ma shumë për jashtë kanë najtë. Tash janë politikanë. Meqëm. Nuk mujnë me konë njeri budall, kur 500 kongë t'i di në men. Për men që t'i di. Edhe 500 kongë ti me ditë përmendsh në kry. Plus, kam kongë që kam komponu vetë, shumë kongë kam. Me tekst, me melodi, me krejt. Dhe nuk munsh me thonë ti ati njeri budall. Budall janë ata që dalin edhe dy fjalë s'din me t'i lidhë në intervistë. Belbojnë. Po për fat keq te na nuk u vlerësu sa duhet as rapsodi, as muzika, as kontribust, as njerëzit e mençëm nuk kanë ven në mesin atyne që janë dallaverxhi, se ata s'dojnë njerëz të mençëm, ata dojnë mi pas do langareca nga të vetit, do kamcollake, do qësi, që bojnë hajgare me ta me mu s'mujnë me ba hajgare, për ata dhe S'kam pas shansa di mu kyçe e me hi në vende të kyçe sepse duhet me kon ja langarec, ja rrenc, ja dallaverxhi, ja përndryshe s'munsh me hi. E ju përshëndes e me qëtë time unë do t'ju argëtoj Nuk do të nalna deri në frymën e fundit, nuk ka rëndësi unë çka flasin njerëzit e çka shkruajnë, po kryesore veprimtaria e ime është e shajt ata që më njohin e dinë. Respekt.